Tu i shetitën malen kodër, tu i prek lullet gjithë me dorë, veç një kopsht ma të bukrin Shkodër, ty të gjeta lule borë. Me këto vargje të këngës që çdo shqiptar i di, dhe çdo shkodran i mban në zemër, dua ta hap këtë mbrëmje të sofrës së Shkodrës, një takim që na rikthen te rrënjët, te krenaria dhe te themeli i shpirtit tonë qytetar e kombëtar. Sonte jemi në zemrën e një qyteti që nuk ka nevojë të prezantohet, sepse Shkodra prezantohet vetë me kulturën e saj të pashoqe, me humorin e saj të hollë, me muzikën që ka kaluar kufi, me traditat që kanë sfiduar kohën, e qytetarin që nuk është lëkundur asnjëherë. Ky është qyteti i Marubit që me aparatin e tij dha historisë shqiptare sytë e parë, me të cilët ajo pa veten. Qyteti i Migjenit që tronditi ndërgjegjen e kombit me fjalën e tij të gdhendur, i Prenk Jakovës, i Qezg Zadejës, i Marie Shllakut, i natyrisht i Mehmet Gradicës, i Bikëndojës, i Kol Idromenos, Ernest Koliqit dhe shumë shkrimtarëve, piktorëve dhe mendimtarëve. Kur e përmenda Marie Shllakun, me përmenda duke pasur parasysh se ajo mori pjesë edhe në kuvendin e Drenicës, me 20 januar 45 ku mbajti një fjalim të zjarrt, i cili pati ndikim edhe në pajtimin e dy prizve të luftës së Drenicës, Shaban Polluzhës e Mehmet Gradicës. Shkodra është qyteti i liçenit dhe i Rozafës ku legjenda merr frymë. Shkodra është qyteti i biçikletave, i ritmit të qetë, i elegancës natyrore dhe i jetës që rrjedh me një finesë të pakrahasueshme. Nga Kosova ne e ndjejmë Shkodrën si shtëpinë tonë të dytë. Na lidh gjuha sepse shumë prej fjalëve që ne i ruaj me krenari kanë lindur pikrisht këtu. Na lidh muzika që ka qenë shoqëruesja jonë në çdo dasmë, në çdo gëzim, në çdo festë. Na lidh tradita, na lidh humori, që si në Shkodër ashtu edhe në Kosovë është armë mbijetese, butësi dhe mençuri. Na lidh vetë historia shqiptare, e cila nuk njeh kufi e as ndarje. Shkodra ka qenë gjithmonë dritare ku Kosova ka parë kulturën shqiptare në formën e saj më të pastër e më të qytetruar. Artistët e Kosovës gjithmonë kanë kërkuar Shkodrën si inspirim në këngë, në humor, në letërsi. Por lidhja jonë nuk është vetëm kulturore, ajo është mbi të gjitha njerëzore, e gdhendur në mirënjohje. Pranverën e vitit 99 kur shqiptarët e Kosovës u detyruan me dhunë që të largohen nga shtëpitë e tyre, nga regjimi gjenocidal i Serbisë, ishte Shkodra dhe çdo qytet e fshatit Shqipërisë që hapi dyert, hapi zemrat dhe hapi sofrat shqiptare. Familjet shkodrane nuk pyetën kush vjen, prej nga vjen, apo sa njerëz vjen. Ato bën atë që ky qytet ditë të bëjë më së miri, treguan shpirtin e tyre të madh, fisnikrin, humanizmin dhe qytetarin që nuk fiket as në ditët më të rënda. Për këtë ne sot e përherë themi me përullësi dhe mirënjohje, faleminderit Shkodër. Në ditën e zorit ti ishe dritë, në ditën e dhimbjes ti ishe streh, në ditën e errët ti ishe zemër. Ky borxh mirësie është i pashlyeshëm, ndaj në zemrat e familjeve të Kosovës do të mbetet brez pas brezi. Si ke ndje ti zoja Shkodër, thot një nga këngët shkodrane, përgjigjen e së cilës e dim një zëri. Ke ndje mirë, zoja Shkodër, sepse ke dhënë shumë. Ke dhënë kulturë, ke dhënë tradit, ke dhënë artë mikpritje, shpirt e dritë. Ke qenë dhe mbetesh themel i kulturës shqiptare. Nga Shkodra në Prishtinë, nga drinit e bjeshkët tona, nga liçenit e fusha e Kosovës, ne jemi një këmbë, një rrënjë, një ardhmëri. Le ta ruajmë këtë lidhje, le ta forcojmë këtë kulturë, le ta ndërtojmë këtë ardhme që na takon të gjithëve së bashku. Ashtu si Shkodra u ngrit nga kultura, Kosova u ngrit nga sakrifica. Ndaj sot ecim bashk, krah për krah, drejt një të ardhmeje më të mirë e shpresplot. Në prag të 28 nëntorit, ditës kur flamuri i një shenjtë kombëtar u ngrit në Vlorë për ta shpallur shtetin shqiptar, ky takim merr një domethënie të veçantë. Sepse flamuri ynë nuk është vetëm simbol i pavarësisë, por edhe simbol i sakrificave, i bashkimit dhe i amanetit për të kujdesur për njëri tjetrin. Prandaj më lejoni t'ju uroj këto festa shqiptarëve këtu në Shkodër, në Kosovë dhe shqiptarëve kudo që janë. Urime dita e flamurit, rrnoft Kosova, rrnoft Shqipëria, rrnofshin shqiptarët kudo që janë.